Mengjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus, se çfarë do të ndjekim dhe cilët janë të ftuarit me ne ditën e sotme, shohim tani. Në emisionin 7:05 do të ndiqni të hënën nis procesi i ngritjes së KLP-s KLG-s në kuvend, por ndikon përplasje e fortë pas lëvizjeve të kryeprokurores në këtë proces. Në studio me Klotilda Ferhatin, deputete socialiste në Komisionin e Ligjeve. Është e përçarë djatha për mënyrën e të bërit opozit dhe për protagonizmin e LSI-s në prag të protestës së 27 janarit. Në studio me Dashamir Shein. Zamir Agjini, drejtore e arsimit para universitar për nismën e re të edukimit për ekstremizmin fetar në shkolla që nis këtë janar. Lidhje direkte me Alsat Maqedonin për vitin e ri që nisi me miratimin në parlament të ligjit të gjuhës dhe të tjera aktivitete kulturore. Do të fillim direkt me titujt kryesor të gazetave pas siglës. Fillim direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama, si ndryshon mosha, skema për 2018-ën, sa përfitojnë pensionistët. Çfarë parashikon ligji për 2018-ën? Përfitimet e reja nga heqja e tavanit për masën e pensionit, të shtesa 0.5% në muaj dhe pensioni e reduktuar, lexoni në faqen 7. Regjizori Amanet, pse e vrava Mehmet Sheu në film, biseda me ishtrubrojen Qeno. Bilanci frikshëm, 10 foshnja humbin jetën për 10 ditë në maternitet, denoncimi deputetit Spahia, rastet e Koço Glozheni. PD kërkon dorëheqjen e Ruçit, nis ngjarje për reformën në drejtësi. Kryesia e PS-s emrat që ndryshojnë në ngjarje. Strasburgu dënon qeverinë 13 milion euro banorëve të pallatit Vizion. Apeli i uli dënimet, prokuroria bën rekurs për Zibrakën. Babagjyshi i vitit të ri është një pler nga Besnik Mustafaj. Gjuha shqipe në Maqedoni dhe kompleksi politikanëve shqiptar nga profesor Shezai Rokaj. Alter teksti dhe kakofonia e temave që i shmangen thelbit nga Mirela Karabina. Të janë titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë tek shekulli. Rama u merr 15 milion euro shqiptarve për pallatin e Bashës. Vendimi i gjykatës së Strasburgut fajson shtetin shqiptar për shembjen e rezidencës Joni në Vlorë në dhjetor 2013. Si u shkelën të drejtat e njeriut nga veprimi i kryeministrit dhe pezullimi i dëmshpërblimit. Maqedonia miraton ligjin, Shqipja bëhet gjuha e dytë zyrtare. Kalon me 69 vota në parlamentin e Maqedonisë miratimi i përdorimit të gjuhëve. Ligji e shtrin gjuhën shqipe edhe nëpër institucionet e larta shtetërore ku nuk përdoret deri më tani. Ndërrohen 24 drejtorët e burgjeve kush janë të rinj, shpallen kandidatët fitues për pozicionin e drejtuesit në institucionin e ekzekutimit vendimeve penale. Pas emërimit të drejtorit nga PS, burgjet janë kthyer në shënjestra të kontrolleve dhe ndëshkimeve. Shekulli shëndet, mjekja Lindita Myzyri, infeksionet në shtatzëni kur e rrezikojnë bebin. Adriana Lapardhaja, diabeti, rëndësia e edukimit terapeutik. Marinela Oxhallari, rreth prerjas indikon në marrëdhëniet seksuale. Kandidaturat, Bashkim Fino kundër Armand Dukës, nis betejë për FSHF-n. Zyrtarizohet rivali i presidentit të federatës që kërkon mandatin e 5. Presidenti dhe ish kryeministri prezantojnë objektivat. Sajmir Kumbaro, revolta ime ndaj zhdukjes së gjurmëve të trashëgimisë. Regjisori i njohur flet për dokumentarin Një Ciceron për historinë, kërkesa për ministren Kumbaro. Opinion nga Koço Kogdhima, plehrat e Europës drejt Shqipërisë të përgatitemi për luftë. Koment nga Kasem Seferi, rritja ekonomike dhe e vërteta e panjohur. Letra e sotme, Mirela Çela Jorgo, arsimi vtiq. Zibraka, vendimi për 9 pandeurit nuk çohet në gjykatën e lartë. Janë këto titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme. Ndalemi tashmë te gazeta shqiptare, ish pronarët procedurë e re për shqyrtimin e kërkesave. ATP, afati për verifikimin e dosjeve është 30 ditë dhe pas një kosto dokumentet që duhet të dorëzonin në agjenci për të pasur akses në kontroll. Barazia gjinore dhe paketa sociale në funksion të saj nga Rovena Hoxha. Tegu i kapitalit politik dhe bursa e tulipanëve holandez nga Valbona Mezini. Ishte për ndjekurit gjona e rivlerësim për dëmshpërblimet e rishikim kërkesave, praktike re për shqyrtimin e dosjeve që janë në proces shqyrtimi nga Ornella Manjani. Gjutari kryqëzon Ramën vaj hallit kur kryeministri nuk ka korrektor. Gabimet në ftesën për vitin e Skënderbeut. Dimitër Lala, porosia e Krushovit për Enverin. I shëmbën hotelin, Vjeri Bashës fiton betejën me qeverin me 13 milion euro. Parlamenti Maqedon, gjuha shqipe zyrtare, Meta dhe Rama, arritje historike.
Virus vdekje prurës në paracetamol, kontroll I barnave zbarë të vërtetën fletmjekja. Ta lexoj pak këtë se kanë qarkulluar ditën e djeshme pafund mesazhe që keni kujdes. E kanë sqaruar këta të barnave, megjithatë po patjetër. Ta lexoj për gjithë ata të cilët na ndjekin pak. Ama se paracetamolin e kemi kështu. Falesa ashtu në ushqitje. Vetëm nga sëmësët që kanë qarkulluar dje. Atëherë. Se po në rëzoj e kafe. Agjencia e Barnave, lajmi I rrem. Ky lajmërim që po përhapet me shpejtësi në rrjetet sociale është vetëm një lajm I rrem. Dua të shqetësoj opinioni publik se ky lloj medikamenti nuk qarkullon në farmacitë shqiptare. Kjo duke qartë nga ajo që ishte dhe nuk përbën asnjë rrezik, thekson përfaqësuesi I Agjencisë Kombëtare të Barnave. Ka folur dhe mjekja, ku thotë që gjithçka për të hapur panik. Paracetamoli nuk ka pse të ketë virus brenda pasi është komplet inorganik. Virusi nuk mund të jetojë në kushte jo të përshtatshme. E gjithë kjo nuk ka kuptim, e bëhet vetëm për të përhapur panik. Pra, qytetar, vazhdoni pini paracetamol se nuk ka problem. Hani paracetamol. Tentoi të vras një minorene se refuzoi I riu e qellova për natë familjes. Se ti e di që paracetamoli përdoret edhe për gjëra të tjera. Çfarë përdoret paracetamoli? Jo, për ato gjërat e tjera. Kështu që me kujdes mos e kanë dhe për këtë tjetrën tani. Do të vjoj me shqiptarja.com. Drejtësia e re. Nga sot politika jashtëlojes bllokon dot më KLG-n dhe KLP-n. Organet e drejtësisë mund të ngrihen edhe pa 94 vota nëse dështon votimi I tretë me 2/3 në kuvend. Kandidatët miratohen automatikisht sipas renditjes nga ONM-ja dhe avokati I popullit. Kantone, prokuroria nuk mjafton për të luftuar korrupsionin. Shefi I antikorrupsionit në Itali, nëse nuk futen mekanizma brenda administratës, veprimet penale nuk janë efikase. Lëvizjet në prokurori, Marku do ringrej inspektimin për dosjet e prokurorëve, strukturë të re për të monitoruar dosjet e prokurorëve, ringritje dhe task forcave. Kur do mbarojnë këto task forcat ndonjëherë se... Aman, në qoftë se s'duan të bëjnë një punë, ngrenë një task force... Kush e ka thënë citat? Të gjithë. Po gjithë marrin pjesë pas në task forca përkthehet në para. Ishte sekretari I FSHF-s, shoqatat e paregjistruara s'duan lejuar të votojnë. Eduard Prodani, federata drejtohet në mënyrë autoritare nga Duka, kandidimi I Finos shumë I dobishëm për futbollin shqiptar. Gara në Federatën e Futbollit zgjedhet për president të FSHF-s, garojnë Duka dhe Bashkim Fino, deputeti I PS-s, do ndryshoj imazhin e futbollit, shoqatat fantazëm në prokurori, Duka të kërkoj falje. Nuk lë mandat zoti Fino. Nuk lë mandat se nuk e detyron askush të lër mandat. Po neni një ishte që nuk duhet të ketë lidhje me politikën. Po që, kështë zgjedhur I popullit, s'ka lidhje me politikën. Ka lidhje me popullin. Nuk duhet të ketë lidhje me politikën. Një sekond, është deputet I Partisë Socialiste. Kur të zgjedhesh nuk duhet të kesh lidhje me politikën. Kur ti je president, kandidati. është deputet I Partisë Socialiste. Po I zgjedhur nga populli. Neni një thotë që nuk duhet të kesh lidhje me politikën. Neni një kujt më? I zgjedhjes për zgjedhjen e I statutit, I presidentit, po kur bëhet president, jo kur të zgjedhet. Po si ma është kandidat për president? Po nuk e pengon asgjë. Kur zgjedhesh nuk duhet të kesh lidhje me politikën, s'duhet të kesh ndikim. Si vën këto punë? Jo, s'duhet të kesh ndikim nga politika se të penalizon UEFA dhe FIFA. Do të thonë ky s'ka asnjë ndikim se nga politika për të zgjedhur. Absolutisht. Për të zgjedhur. Fare. Po pse po e la mandatin do ket? Të paktën ligjërisht nuk ka. S'ka pra problem ligjor, se e një ligjin më mirë se ne, se jurist. Gdosjet e politikanëve hajdari... Tani, të thuar se e një ligjin më mirë se ne se është jurist, është tjetër gjë. Dhe thuar që s'ka konflikt interesi, është tjetër gjë. Sigurisht që ka. Sepse presidenti I zgjedhur, kur zgjidhet që mandatohet president, s'duhet ketë ndikim nga politika, jo kandidati. Se kandidati mund të vinë nga kudo. Po, se pengon. Dosjet e politikanëve hajdari, ja kur nis goditja në nivelet larta, them unë, është mendimi im personal. E ke pak të gabuar. Me kulturën time juridike. Ligji thot presidenti, nuk thot kandidati për president. Ish prokurori dhe akuzat e forta ndaj ish kryeprokurorit Adriatik Llalla. Basha, 3 emrat që I duam në burg në 27 janar. Rama po bën gjithçka për të sabotuar reformën në drejtësi për të shpëtuar Tahirin, Dakon dhe Sejdinin. Drejtuesit politik Edi Rama çon Beqajn në Kukës, Xhaçka në Dibër, PS-nis përgatitet për zgjedhjet lokale. 2 vjet përpara, Rama sot takime me deputetë e PS-s në qarkun e Korçës dhe Elbasanit. Ka dhe mbledhje qeveria në Lezhë. Që këto titujt kryesor të shqiptarja.com. Vazhdon lexon statutet?
Dalemi tashmë tek dita, çizmja opozitare, një rrëfim për herë të parë mbi themelimin e LSI-s, loja në prapaskend dhe flirtet politike të 14 viteve të fundit. Ish kryetari i parë i konventës së LSI-s tregon takimin me Ilir Metën të lidhja e shkrimtarëve dhe më pas shkëputjen së bashku me Sabit Brokajn, Fatos Klosin dhe Pëllum Xhufin. Pse Limos Dizdari ju rezervua fati i fikut të thatë në LSI, si e shesot lëvizjen e LSI-s drejt PD-s dhe ardhmja këtyre partive në opozit. Derbi Fino Duka, kush do ta drejtojë FSHF-n? Ish kryeministri i pajtimit kombëtar do të garojë në zgjedhjet e 7 shkurtit për të sfiduar presidentin aktual Armando Duka. Kush e prishi imazhin e policisë së shtetit nga Arben Duka? Shqipja, gjuhë zyrtare, Maqedonia voton ligjin. Përse është i shqetësuar Berisha për pallatin e Bashës në Vlorë, nga analist nga Merobaze? Shqiptarët që luftuan në ushtrinë amerikane, 57 prokurorët dhe gjyqtarët që po rivlerësohen. Aplikimi online, hapat për punësimin e infermierëve, kushtet e kontratës, si do të jetë testimi, skema e pikëve, lexoni në faqen e gazetës Dita për sot. Tema, peshqeshi 13 milion euro që duhet paguajnë për vjerrin e Bashës, një vendim i pritshëm dhe gëzimi i Berishës. Koço Kokdhima, thirrje shqiptarëve të përgatitemi për luftë. Antena brenda familjes Kunati kërkon mirëkuptim nga Zeni në ndarjen e lekëve të pallatit. Antari i kryesisë së PD-s, Lulzim, ç'të të them, Merobaze. Përse është i shqetësuar Berisha për pallatin e Bashës në Vlorë? Andi Bushati, që duam Republikën kur kemi Amerikën? Ilir Zeiri, lotët për prokurorët që po masakron Artamarku. Astrid Patozi, çfarë pritet nga protesta e 27 janarit, cili është përfitimi i Bashës nga rifejesa me LSI-n dhe çfarë i mungon sot opozitës? Pagesa e energjisë, më korrekt familjarët dhe biznesi. Shteti lë për të dëshiruar i fundit në listë për të paguar energjinë. Selmani bërtiti në dhomë, mbreti vdiq, rroft mbreti Leka. Historia e panjohur e Ahmet Zogut dhe vërteta e bashkëpunimit të Leka Zogut me bandën e Xhevdet Mustafës janë këto titujt kryesor të temës për ditën e sotme e premte 12 janar. Për financë ka mbaruar, zoti Fino. Jo, është jurist, duhet të ketë bërë diçka tjetër mbrapa se është në komision e ligjeve tash. Kaq. Ka mbaruar për financë. Jo, as financë fare, unë e di që ka një gjë për financë, për pushtet lokale edhe thotë ka mbaruar për financë. Po mirë, në kohë përpara po, pastaj është pastaj juridikun e morën të gjithë. Ja mund tek Mapo, Pallati i Vlorës, Strasburgu, qeveria të paguaj 13 milion euro për ish banorët. Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut dënoi gjykatën shqiptare të paguajë qeverinë shqiptare të paguajë mbi 13 milion euro për të kompensuar pronarët e ish kompleksit Jon, që u prish nga IKT në dhjetor 2013. Pallati ishte ndërtuar nga vjeri kryeut Partisë Demokratike Lulzim Basha, tek ku i ftohtë. Lexoni në faqen 3. Do paguajmë 13 milion euro për këtë. Ditë historike, Maqedonia miraton ligjin që njeh shqipen si gjuhë zyrtare. Atë Benedikt Dema del fjalori gjuhës shqipe në dorëshkrim. Protesta 27 janarit Basha, 3 njerëzit që duam në burg. Shorti ja prokurorët që do të kalojnë në sitën e vetingut. Dietologja bomba e ushqimet që ju mbrojnë nga kanceri mushkrive. Gjuha shqipe pas kështë qenë instrument geopolitik nga Ervis Iliazaj. A do të shes Rusia gaz në SBA? Betejë mes Trump dhe trumpistëve nga Lutfi Dervishi. PD kërkoi dorëheqjen e Ruçit Balla. Askush nuk ja vuri veshin. Ngërsh nga Bujar Kabexhiu, ja droga, thot Basha, nuk shohim gjë, thon ambasadorët. Loja ndërkombëtare, këto ishin titujt kryesor të Mapos. Shkojmë tek Telegrafi, konsulata amerikane, ja rruga për në SBA, ambasada rrëfen 4 hapat e aplikimit për vizë dhe u përgjigjet shqetësimeve për udhëtimet turistike, veçoritë e intervistës, bashkimin familjar, datat e lotarisë, kërkesat për studim dhe avantazhet e një pasaporte të BE-s. Si ta shmangni refuzimin dhe mundësia e riaplikimit. Diplomati shqiptar që futi kinën në OKB, rrëfen Nesip Kaçi. Karriera diplomatike 41 vjeçare e Ismailis që e nisi si specialist dhe e mbylli më 91 si ministri i jashtëm. Rezoluta për kinën, raportet për fqinjet, refuzimi i kartës e Helsinkit dhe mbresat si ambasador në OKB dhe Pekin. Misioni italian në Tiranë, Gjafaj me kreun e antikorupcionit, kantone, vetingu në polici, promovim për punonjësit me integritet, opozita kundër qeverisë, PD kërkon dorëheqjen e Gramoz Ruçit, puçi që bëri në kuvend Basha, Tahiri, Sedini dhe pushtetarat në burg.
Dokumenti i LSI-s pa dia ndaj kryeministrit, Rama shkatroi vendin duke kapur drejtësinë, kërkesa në gjykatën e lartë. Miratohet ligji për gjuhën shqipe në Maqedoni, flasin Meta, Nishani, Rama, Berisha, Basha, Kryemati dhe Bushati. Aktualitet, Petrit Vasili, kryeministri anti-BE që sheh nga lindja, Vangjush Dako, Teatri Aleksandr Mojsiu, simboli kulturës dursake, Petrit Sinaj, investime në shërbim të qytetarëve të Beratit. Armand Duka zyrtarisht për presidenti FSHF-s. Praga Asambleja bën publike 2 kandidatët konkurrues. Slogani Dukës së bashku për futbollin. Reagojnë futbollistët e kombëtares, jemi me Dukën, na udhëheqi drejt ëndrave të mëdha. Ti e njeh Lisandra Rapën? Jo. Një nga këngëtarët më të preferuara të vitit 2017, thotë në duhet ta ndjekim patjetër. Në suplementin kulturë. Unë them që nesër, meqense është ditë e shtunë, na japësh një klip të kësaj vajzës. Nesër ta lë ty. Çfarë është Shqipëria me përkufizim nga profesor Artan Fuga, Skënderbeu, frymëzuesi një epoke historike. Mozaik aktualitet, Ministre e Drejtësisë firmos urdhrin për emërimin e 24 drejtorëve të rinj në burgje dhe IEVP, ja emrat. Në burgje dhe IEVP janë të njëjtat gjëra? Institucionet e vuajtjes së dënimit. Kështu që pse burgje dhe IEVP apo? Bernard Zotaj, operacioni Dimrit dhe lufta partizane, Reshat Kripa, martirët e lirisë dhe demokracisë, doktor Nduenikaj, artroza e kyçit të kofshës, shenja artroza e kyçit të kofshës. Ke dëgjuar ndonjëherë kyç kofshë? Jo. Shenja terapia mjekësore, fizike dhe artroplastika janë këto titujt kryesorë të Telegraf për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek 55 e perditshme e pavarur, pershit e mëdhenj në lagunën e Ramës, bashkë largimi i Ramës dhe qeverisë mafioze, kushti pa negociueshëm i opozitës. Ku t'ja vendosin këto kushtin këta? Dhe për çfarë vendosen? Të largohet pra, më Ramës pra ku t'ja vendosin? Po në emër të çfarë vendosin kushtin? Çfarë do bëjnë nëse nuk ju plotësohet ky kushti? Nuk vim, kushtëzojmë marrëdhënien me kuvendin. Si të doni? Po tash. Editorial 100 ditët e rekordeve më të zeza të Edi Ramës, 100 thirrje për ta përmbysur sa më parë nga Sali Berisha. Këshilltarët e djathtë thirrjeve liaj tërhiqur nga rritja e çmimit të ujit, shqetësimi i partive të opozitës dhe heshtja e kritizerëve në prag të protestës nga Martin Dedaj. Shfryhet reforma territoriale e Dvinit, shpenzime për personelin më të larta se në 2010-ën. Historike në Maqedoni, parlamenti shpall shqipen si gjuhë zyrtare. Dëshmia e të gjykuarit për terrorizëm në Podgoricë, rusët më thanë ta vras Gjukanovićin. Testamenti Enver Malokut nga Muhamet Hamiti. Shqip flasim, Shqiponja ham. 7 dhjetori i ekzekutimit, martirët e lirisë dhe demokracisë nga Reshat Kripa, këto ishin titujt kryesorë të 55-s e perditshme e pavarur. Gazeta Sot, dosjet që mbylli Adriatik Lalla drejt rihapjes, Arta Marku nis verifikimin e punës për çdo prokuror. Kontroll vendimeve për çështjet e bujshme. Mbi 50 prokurorë rrezikojnë dëshkimin, zbardhen abuzimet ndër vite me hetimet, jasi u injoruan rekomandimet për procedimet disiplinore. Thellohen përplasjet në opozit, LSI refuzon braktisjen e parlamentit, PD paralajmëron marrëdhëniet kushtëzuar, pas aleatëve dhe deputetët demokrat kundër bashkëpunimit me kryemadhin. Nuk kemi asgjë të përbashkët me LSI-n, aleanca e pamundur. Jasi CIA ndryshoi strategji për rrëzimin e regjimit të Enver Hoxhës, u kërkua ndihmë nga Italia për të deportuar në Shqipëri. Zbardhen emrat ja kush janë 24 drejtues të rinj të burgjeve në të gjithë vendin. Kuvendi nis procedurat për ngritjen e KLG-s dhe KLP-s, opozita drejt bllokimit. Edi Rama i pakënaqur me koordinatorët e PS-s, largon Beqaj nga Dibra dhe e zëvendëson me Xhaçkën, zbulohen porosit për deputetët. Vetingu zbret në prokurorinë e përgjithshme, emrat e tuan 21 janari ngërdecin dhe aferën e rrugës Durrës Kukës në sitën e SBA-BE. Reforma në shëndetësi, zbardhet udhëzimi për testimin e infermierëve, ja rrugët që duhet të ndiqen për 420 vende të lira pune. Fino përballë Dukës për kreun e FSHF-s, por se dorë nga mandati i deputetit. Koment dhe analizë nga doktora Bazahado, rruga 27 vjeçare shoqatës patriotike Çamëria, nga Bardhyl Bejko dashuri në protest me urrëtie për pushtet, nga Besi Bekteshi të painteresuar apo armiq të integrimit në BE, janë këto titujt kryesorë të gazetës Sot për ditën e sotme.
Dalimi tashmë te koha jon, Bashkim Fino kandidon me mandatin e deputetit. Ish kryeministri socialist nuk jap dorëheqjen si ligjvënës, statutin nuk mandalon. Nis garash për presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, përplasen presidenti aktual Armand Duka me ish kryeministrin e PS-s deputetin Bashkim Fino. Media njohja e gjuhës shqipe akt i rëndësishëm i vetëm për shqiptarët e Maqedonisë. Gjykata e Strasburgu dënon me 13 milion euro qeverinë shqiptare për pallatin e Vjerrit të Bashës. Kryebashkiaku Erion Veliaj në 21 mars aksion i madh mjedhjesh në Tiranë. Lulzim Basha në 27 janar e duam Tahiri në Burg, Dago në Duk, Sejtini në Burg. Shumë mirë. Ervin Saljani, LSI aleatja më e rëndësishme e frontit opozitar. Kokëdhima, thirrje popullit, po vinë plerat radioaktive të Europës gati për luftë. Historike, Maqedonia miraton në ligjin për gjuhën shqipe. Rama, nëse nuk na pranon BE-ja, variantet e tjera janë Rusia, Kina dhe Islami radikal. Ministri Gjona i takoni shtëpërndjekurit grupune për zgjidhjen e problemeve. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Koha Jon për ditën e sotme. Do të shkojmë te integrimi, reagim të fortë më 27 janar, Vasili asnjë kompromis me shtetin e mafias, Shqipëria të mos lëngoj më. Kreu i grupit parlamentar, fal LSI-s, reforma në drejtësi u bë realitet. Integrimi dhe rruga e Shqipërisë drejt familjes evropiane është në ADN-n e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Pa dite të Rama për dhunim të ligjit, shpërdorim të detyrës dhe shkatërrim të zgjedhjeve. Klajda Gjosha, integrimi mbahet peng nga Rama, show me 5 kushtet e BE-s. Monika Kryemadhi, miratimi i ligjit të 2 gjuhësisë në Maqedoni, hap emancipues. Shqipja gjuhë zyrtare, ku vendi miraton ligjin. Euroskepticizmi nuk bind më. Zëvendës kryetari i LSI-s Luan Rama, kur qeveria, tepsia dhe krimi bëhen një, institucionet e luftës kundër krimit në kaos. Mbledhja e qeverisë në Lezhë, Viktor Tushaj, cirku kryeministror do t'jap spektakël të papar me klonët e rilindjes. Si përmarrja në situatë alarmante, në vitin 2017 u mbyllën 13.000 biznese, edhe ky vit nis keq. TVSH do të shkatrojë mira të tjerë. Janë këto titujt kryesor të integrimit për ditën e sotme. Dalimi tashmë me titujt kryesor të gazetës Panorama Sport, qeveria mos hyn te klubet, FSHF sulm nga politika. Vila akord me korçarët, ja çfarë mban peng firmën. Zgjohet Partizani, bën 2 afrime dhe teston një sulmues. Fino shpall kandidaturën dhe nuk heqdor nga mandati. Duka të mos sillet si sekretar partie. Në Albani, Tirana t'i zgjedh kapitenët si Roma. Alibeja Alveshin nuk e blen njëri. Fitua me golin e Canës, tani meritën e marrin femrat. Marseille PSG 1-0. Zidane i drejtikjes, Perez do Joakim Löw në stol. Messi magjik, Barça shuplak, Celta Vigo. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama Sport për ditën e sotme. E mbyllim me Sport Express, nis dueli. Gara për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit fillon zyrtarisht. Është Duka kundër Finos, ashtu siç pritej një muaj nxehtë na pret, rivalët shpalosin platformat. Duka, korrigjojmë gabimet, politika të qëndroj larg. Finos sfidon, pastroj futbollin, privatizim dhe stadiumet të reja. Partizani Mercato e zbeht, afrimet e fundit nuk ngrohin. Skënderbeu, Emiliano Villa, thuese e kryer me korçarët. Flamurtari Bushic, entuziast, kemi afruar lojtar super. Mercato, kolumbiani i parë në histori, Barça përforcon dhe mbrojtjen. Angli, derbi ri për Alexis Sanchez, Mourinho i prish punë Guardiolës. Janë këto titujt kryesor edhe të Sport Expressit për ditën e sotme. Ne do ndalemi tashmë tek parashikimi i motit. Ndar nga jeta në moshën 63 vjeçare, solisti kryesor i ansamblit të këngëve dhe valleve, zoti Recep Çeliku, në mënyrë të parakohshme. Është ndar nga jeta sot në mëngjes, rreth orës 2:30 pas një betejë të gjatë në fakt me një sëmundje të rëndë.
Ai ka lindur në 19 korrik të 1954-s në Tiranë dhe që prej vitit 1976 është solisti i ansamblit të këngëve dhe valleve popullore, duke numëruar në repertorin e tij rreth 8000 shfaqje, ku ka interpretuar 32.000 role brenda dhe jashtë vendit. Kishim pak javë më parë, ndiq një momente nga një nga daljet e tij të fundit në studion tonë me rastin e përvjetorit të ansamblit të këngëve dhe valleve. Është kjo një nga daljet e fundit, zoti Çeliku. Ndërkohë që pak ditë më parë dhe presidenti i Republikës Ilir Meta i akordoi zotit Çeliku dekoratën deri kombit me motivacion në vlerësim të kontributit të jashtëzakonshëm si solist me nivel të lartë dhe mjeshtër i veçantë në interpretimin e valleve shqiptare. Ne i shprehim ngushëllimin natyrisht familjes artistit madh Recep Çeliku. Do të ndalemi në zhvillimet kryesore të 24 orëve të fundit, të përmbledhura në 120 sekonda, dhe do të kthehemi të flasim për të tjera halle, KLG-ja, KLP-ja dhe jo vetëm. Opozita kërkoi dorëheqjen e kreut të kuvendit Gremos Ruçi në konferencën e kryetarëve. PD dhe aleatët e akuzojnë Ruçin për shkelje të kushtetutës, ndërsa shpallën edhe marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin. Por socialistët bën të qartë se puna do të vijojë edhe pa opozitën, me ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë, KLG dhe KLP, për të cilat ekziston mekanizmi zhbllokues në rast bojkoti. Lëvizja Socialiste për Integrim mungoi në konferencën e kryetarëve, por ajo nuk do të bojkotojë seancën e parë të parlamentit për këtë vit. Kreu i grupit parlamentar Vasili mbështeti kërkesën për shkarkimin e Ruçit, ndërsa tha se LSI do të bëjë paditë të re ndaj kryeministrit Rama. Lideri i opozitës u kërkon anëtarëve të Partisë Demokratike të shkojnë në çdo derë për të ndërgjegjësuar qytetarët mbi arsyet e protestës. Lulzim Basha tha nga Kurbini se pa u ndërshkuar peshqit e mdej, nuk mund të ketë drejtësi. Sipas kreut të PD-s, Rama është koka e kupolës mafioze. Gjuha shqipe bëhet gjuhë zyrtare në Maqedoni. Parlamenti miratoi me 69 vota ligjin që i hap rrugë përdorimit të shqipes në institucione dhe ndërmarrje publike. Ky vendim historik parashikon që edhe në kartë moneda të vendosen simbole kulti që reflektojnë besimin e shqiptarëve. Kryeministri Edi Rama ka përshëndetur votimin në Parlamentin e Maqedonisë të ligjit të gjuhës shqipe. Në reagimin e tij në Facebook, kreu i qeverisë shqiptare e konsideron si një arritje historike miratimin nga Parlamenti në shkup i ligjit të gjuhës shqipe. Një arritje historike për shqiptarët që demokratizon e forcon vetë Maqedoninë, shkruan Rama. Edhe lideri i opozitës Lulzim Basha ka përshëndetur vendimin e Parlamentit Maqedonas. Ndërsa reforma në drejtësi sapo ka nisur zbatimin, Italia ofron mbështetje për luftën kundër korrupsionit. Kreu i Agjencisë Antikorrupsionit në vendin fqinj, Rafaele Contone, vlerësoi ndryshimet ligjore, por kërkoi të goditet veçanërisht konflikti interesit. Vizion Plus ka një drejtor të ri ekzekutiv. Ai do të jetë gazetari i njohur Sokol Balla. Duke nisur nga janari, do të drejtojë misionin kryesor politik. Ardhja e Ballës shënon edhe një moment kthes të rëndësishme në garën e ekraneve shqiptare për vendin e parë në telekomandën e shikuesve. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës tregohet i gatshëm për të biseduar me Korenë e Veriut. Donald Trump gjatë një bisede telefonike me liderin e Koresë së Jugut Moon Jae-in, tha se ky është një hap që duhet të bëhet në kohën e duhur.